Dhe prandaj, unë dua t'i shpreh një falënderim të posaçëm sot, qoftë ambasadorit të Bashkimit Evropian, që është këtu i pranishëm, qoftë ambasadorit të Shtetit Bashkuar. Dhe dua sot të them se ky falënderim nuk është as formal dhe nuk është as diplomatik. Dhe nuk është madje asnjë falënderim për dy ambasador, për hir të vërtetë. Por është një falënderim për dy përfaqësues të dy fuqive të mëdha që janë edhe aleatët strategjik të vendit tonë, që për hir të vërtetës sa herë që Shqipëria ka një nevojë, ata këtu kanë parasysh tërmetet, këtu kanë parasysh përmbytjet, këtu kanë parasysh zjarret, janë më shumë se sa ambasador. Janë qytetar të këti vëndi dhe njerës që shqetsohen me njëherë për këtë vënd dhe me njëherë vjen dispozicion për se si mund ndimojnë. Që jë përtej jerarkisë dhe marrëdhënies diplomatike apo institucionale, unë sot dua që edhe Luigjin, edhe Jurin, që nuk është tu e pranishme, po është e pranishme për mes zëvendës ambasadorit, për cili është i vetmi, këtu që nuk përdor as kufje nga të huajt, sepse di dhe shqip, e na kupton edhe kur ne kujtojmë se o flasim një gjuhë që se kuptonë,